e pash për herë të parë, që nata e pashëve në qytet, festa e ringjalljes. Pas 17 muaj shetusi, nuk dija ma me thanë a ishte motra ime ajo krijesë që shifsha, ishte e ligë, e mpak sa një matë e braktisu në koshat e plenave. Ku kishte shku shëndeti saj, gjallënia, ftyra e irun ishte tha, e motët i kishin këtësyn bë faqet e rufituna. Vetëm sytë, ata kishin shkëlqimin edhe matë fort. Shkëlqim djegës si thënjili për shitun, që jep të asaj ftyre vendosmëni e repëci, si të rahun kudër. Po unë, si duhet jenë baun. Meret me mend, thash. Mes natë në morën të dyjave në hetusi. A e kuptoni tani se me ju ne bëjmë absolutisht qëfar të në teket, qëfar të më thot ka ploqe e bëjmë me ju, tha hetuesi. Duke na i shti bebësat e qmendon në psyve, a qafër, sa mu kalën dritmat. Me mishin ton, po, me trupin, ja këtheo modra. Po me vullnetin ton, me shpirtin ton, e ke provu dhe s'ka hec. Shtoj të i përbalu, pa i përpëllit, qërpiku bebësat e ti të verdheme me damart kuq. Ju jeni lodra nduar të mija, kërcit i dhamat a i. Ti e një dëshprum, një qënja ullë daqë, kërcit i faqja modrës, urdzu prej karigës në dysheme. Maksimumi që mundesh ash me rah dhe femna, lene masë qëfar burit. Tha ashtu e urdzu me modra. Nuk e zjati mamene, por para se dilin me tundi gisht, e të jamuar disa herë para ftyrës sime dhe ftyrës modrës. Nuk kam baruar as gjithë të adini, nuk do të mbaroj kur dhe dijeni, tër jetën do të në kini pas, dhe gjuat, ku do dhe kur do, ma afer se këmishën shtatë.